Prej 4 ditësh, terminali autobusave të linjave interurbane dhe atyre që lidhin fshatrat me qytetin e Bulqizës ndodhet në ujë. E gjitha hapësira është e përmbytur, ndërsa niveli i ujit arrin deri në 40 cm, duke e kthyer zonën në një liçen të vërtetë. Përveç terminalit edhe rruga që lidh dy lagjet kryesore të qytetit është e bllokuar, çka ka vështirësuar ndjeshëm lëvizjen e automjeteve dhe kalimtarëve. Shumë tretues mjetësh janë detyruar të ndalojnë pasi uji i grumbulluar ka bërë të pamundur qarkullimin normal. Situata mbetet problematike edhe për këmbësorët, të cilët nuk mund të përdorin trotuaret për shkak të nivelit të lartë të ujit. Edhe bizneset përreth terminalit janë prekur nga përmbytja, duke pësuar dëmën në ambientet e tyre. Drejtuesit e mjeteve dhe qytetarët thonë se kjo nuk është hera e parë që po ndodhin situata të tillë. Sipas tyre, përmbytjet përsëriten çdo herë që ka rreshtë të tendura, ndërsa Bashkia e Bulqizës nuk ka ndërmarrë ende masa për zgjidhjen përfundimtare të problemit. Sa herë bie shi, këtu ndodhi njëjta gjë. Uji grumbullohet dhe askush nuk vjen të ndërhyjë. Kemi kërkuar disa herë që bashkia të sistemojë kanalet kulluese, por asgjë s'ka ndryshuar, shpreh një nga drejtuesit e mjeteve në zonë. Ka 4 ditë zotni si rënë nxjerr makina ashtu në ujë. A bo puna, ha? Po çat bëj, unë di nxjerr, çat bëj. Asimas. E ja erdhën nxjerr fiksja, u mënun, makina s'kam mësuar asgjë. Kemi problem, po gjithmonë ka problem me ku bie shinat. S'kemi ka të kalem ordi. Po për zotin se di me thonë drejtën, ata du t'i marrin masat, i din vetë masat që duhet me ba. Ku t'kemi shesh që shefni vetë? Edhe rruga që të çon drejt varrezave të qytetit është e përmbytur plotësisht. Sasia e madhe e ujit që vjen nga qafa e Buallit përfundon në këtë segment, duke krijuar vështirësi për qarkullimin e automjeteve dhe këmbësorëve. Banorët i bëjnë apel autoriteteve vendore të ndërhyjnë sa më parë, pasi situata e përsëritur e përmbytjeve po vështirëson jetën e përditshme dhe po dëmton pronat e tyre. Çaqizmë shorte. Nëse çep më të bie paketa aty në rregull. Po be, çaj s'pak pa para.